Dashurit e Biluli shkëlqen pranë të bijave. Këngëtarja e njohur e muzikës popullore Shyrete Biluli vazhdon të mbetet një ndër figurat më të dashura të publikut, jo vetëm me zërin e saj karakteristik, por edhe prezencën e saj elegante që çdo herë tërheq vëmendjen. Së fundmi artistja ka ndarë disa foto të veçanta nga dasma e vajzës së saj, Engjëllushës, duke shfaqur një moment të veçantë familjar. E veshur me shumë finis dhe kuruar deri në detajin më të vogël, Shyretja ka pozuar krah bijave, Engjëllushës dhe Gresës, duke rrëmbyer menjëherë vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale. Treshja është komentuar gjerësisht për stilin, hijeshinë dhe harmoninë e jashtëzakonshme. Postim ka theksuar edhe njëherë lidhjen e fortë që Shyretja ndan me vajzat e saj. Pamja e ngrohtë dhe plot dashuri kanë marrë mijëra pëlqime, ndërsa fansat kanë vlerësuar përkushtimin familjar dhe energjinë pozitive që ato transmetojnë. Shyrete Biluli dëshmon se përveç karrierës së gjatë dhe të suksesshme, ajo mbetet edhe një nënë krenare që e ndan lumturinë me publikun, sa herë që ka momente të tilla të bukura. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.